Tenderloa, të pranishëm, të këti eventi i arsakurshëm, dhe sesionin, Volkërik, Lapusha, Oda e Lapushës. Kam kënaqësi të veçantë që të hapi këtë sesion shkencor, i cili mbahet me rastin e festivalit Volkërik Fest të Oda e Lapushës. Si që dini, jenë mbajtur 4 festivale të Volkërik të Oda e Lapushës, të cilët kanë pas, me të vërtet, kanë sjell rezultate të jashtëzakonshme si në aspektin përbajtësor, ashtu dhe folklorik. Ky sesion ka për qëllim që në një mënyrë të vejë në spikant vlera e sesioneve të mbajtura dhe vlera përbajtësore dhe artistike që afron Oda e Lapushës, ose për të festivalin Volkërik i Lapushës. Që në fillim ftojmë një ditë për fjalë përshëndetje zëvendës ministrin e Ministrisë Kulturës, Rinis dhe Sport, zotri Recep Mazrekun, që me këtë rast kanë marrë një fjalë të rastit. Në kryetarë, për këtështë, Hedin Berisha, drejtoresh e kulturës rizit dhe sportit, ndërruar profesor Zymer Naziri, Mehmet Rokiqi, Adem Zinullahu, Sebajdin Cena, ndërruar kryetari bashkësisë islame, zëti Zëvat Kreziu, ndërruar punëtorë kulturës, të arsimit, ndërruar përfaqësues nga Klina, jam ndërruar dhe respektuar që në emër të Ministrisë Kulturës, Rizit dhe Sporteve, ta falenderoj komunën e Malishevës, përkësisht unë kryetarin bashkë me kolegët që kanë bërë të mundshme organizimin e një manifestimi Oda e Lapushës, folklorik, një manifestimi folklorik Oda e Lapushës, një manifestim që për një periudhë kohore të gjatë nështë i ka mungu Malishevës, dhe është mirë që ta një pesë këtë manifestim në mënyrë tradicionale për mbahat, dhe që të zërasin që tani ti falenderoj profesor të ndëruar që janë edhe në jurinë e këti festivali që tani sot para nesh këtu prezentojnë një analizë, një punim shkencuar realisht për rezultatet, të mbrimet edhe fazat që ka kalu këtë festival dhe është shumë mirë që festivali Oda e Lapushës tani mbahet në mënyrë të rregullt çdo vjet. Dhe nështëta Malishevës i ka mungu me të vërtet një festival e tjirë, për arsye se Malishevës ka një potencial, ka pas një potencial, naturisht që ka një potencial shumë të mirë, dhe është mirë që brez pas brezit të kultivohet folklori të në Lapushë dhe në Malishevës. Pra ndaj falenderoj edhe njerë, edhe komunë dhe gjithë, të pranishme gjithë ata që jenë të inkorporum, të angazhum, që festivalit kalen në mënyrë më të mirë të mundshme. Në kryetari ju uroj punë të mbarë edhe suksese. Faleminderit shumë. Falenderojmë zëvendës ministrin Recep Mazreku për këto fjalë, do me thënë se të ngrohta lidhur me festivalin folklorik Oda e Lapushës. Faleminderit. Dhe në radhë ftojmë për një fjalë përshëndetëse nën kryetarin e komunës zotri Hajdin Berisha. Falënderit, profesor. Përshëndetje për gjithë profesorët që janë ullur këtu, po e tërgoj që para prakisht kisha një takim shumë të këndshëm me të nderuarit profesor. Po du me ju përshëndet të gjithë juve që jeni sot këtu prezent në këtë sal, pa dalim, edhe juve në veçanti bashkëdhjetarëve që tashma jeni këthyër në atëveun e juaj dhe po i kaloni pushimet verore pranë të afërmëve tuaj, pra më të dashurve tuaj, duke ju dëshiruar që të keni pushim sa më të këndshëm. Në këtë kohë, kur po flasim për një çështje e zakonisht të rëndësishme,
ku qeveria lokale është duke i kushtuar rëndësi permanente një organizimi dhe një evenimentit e til që quhet Festivali Oda Lapushës edicioni 5. Paraprakisht në vitin 2014, kur për herë parë kemi fillu me organizimin e një festivali të til, vetëm atëherë e kemi pasë se sa ka qenë e nevojshme dhe për më tepër se sa ka qenë e vonuar organizimi i një festivali të til. Festivali tashmë e ka bërë traditën e vetë, po hymë në vitin e 5 të organizimit të ti, dhe krejt ajo që kanë mbetet neve edhe zotimi edhe përkushtimi që këj festival do të vazhdoj rrugën e vetë, do të pasurohet edhe më të tje, dhe çdo qeveri edhe kjo aktuale edhe qeveri të pasuruse cilat do që tjetë e ka për obligim që të vazhdoj rrugën dhe traditën e festivalit tashmë të njohur dhe tradicional Oda e Lapushës. Ky festival ngërthen e vete vlera, dhe ne jemi të interesuar që t'i shpijem vlerat për para, duke i rikujtuar të gjitha vlerat nga folklori burimor, nga melosi popullor, të cilat kanë qenë të shumëta në komunën e Malisheves. Për të mësë marë shumë ku, ne jemi në vlugun e organizimit të aktiviteteve që i kushtuar një javët së bashkatëtarve, do të vazhdojmë sepse tani më veç po kulmojmë me organizimin e natës së parë festivalit, do të vazhdohet edhe nesër, do të vazhdojmë edhe me organizimet e tilla të mirë fillta që fare kanë hije institucioneve për t'i organizuar, gjithnjë në shërbim edhe në ofrim të diçka që quhet me vlerë për bashkëdhetarët dhe për gjithë qytetarët e komunës Malisheves. Dhe krejt në fund, në emër të kryetarit të komunës zoti Dragi Begaj dhe në emër të komunës të gjithë bashkëdhetarëve që janë këtu, përshëndetje të veçantë, atyre që sot do të paraqesin punimet e veta në sesionin shkencor, ju dëshiroj sukses dhe t'ju them drejtën me zi po pres komtesat e tyre që t'i paraqesin. Falënderit gjithë juve që jeni prezent. Falënderoj, jam kryetari i komunës, zotë Hajdin Berishën, dhe pa hëngër kohë e ftojmë për një fjalë rasti kryetarin e shoqërisë kulturore për letërsi Tafil Kelmendi, zotëri Fadil Javori. Faleminderit profesor. Kom deri që ti përshëndes në emër të shoqatës për kulturë dhe letërsi Tafil Kelmendi Marishev, gjithë. E përshëndes zëvendës ministrin e kulturës, kryetorin e Partisë Islame, në kryetorin zotëri Hajdin Berishën, drejtoreshën Besa Prizil Ramaj, e në veçanti katër profesorët e nderuar që sot na nderojnë, e të na nderojnë në punimet e tyre me kontestat e tyre shkencore. Nëse më lejon një 2-3 fjalë rreth kësoj gjarje që lidhet me 5 vjetorin e Odës e Lapushës. Kjo përkon edhe me një projekt që profesor Zymber Nezil në vitin 2014 e ka udhëheqë në bodet e Institutit Arbonologjik, quaj E5, e posin në 5 vendet e Ballkanit, që ka rritë të nxerë 15 vëllime, librash, në mesin e tyre një vëllim vetë për Lapushën, dhe ka rritë që të zbuloj 19 rapsot që mirën njërë gjallë edhe sot e kësaj vite me eposin e kreshnikve. Për në batë vjetër dhe të atër më të rritë. Lapusha si të rejë, ka o kontribut jo vëtë në formë gjallë në kulturë, po edhe në histori edhe në gjallë e tjerë gjatë gjitha periudave. Ka disa autorë që kanë shruar jo shumë, por me sot djelë vepra parë që shruar për Lapusha është nga onomastika e studiusit Recep Doçi në vitin 1983, quatë Antroponomia Lapushës, është botu në 1988 në Prishtinë. Pas taj është njëm nga historia një autori ri, një Agon Rezja, Lapusha, në gjatë gjithë historisë, e bazuar në dokumentën në dhëna kujore. Pas taj kemi profesorin dëruar Ila Zove në aspektin e geografisë, e ka një libër shumë të mirë në vitit 2010 e ka botu. Pas taj Jusuf Osmani ka një libër nga arkivistika dhe historia, e cila i shërbën edhe atë ministratës komunale dhe tjerve. Unë e të mbaj profesor doktor Saba Udin Cene. Të ndëruar miqë pjesmarës të këti evimenti, ndëruar zëvendës minister i kulturës, rinisë, sportit, ndëruar i mëllë gjëvatë, e të ndëruar të gjithë shok e miq e jarana nga to që i kam
prej vitit 1976, kur kam arë në Malishev, e deri gjatë luftës, pas luftës edhe deri në ditën e sotme. Ju përshëndes të gjithve, me dëshirë që ky festival të ketë jetë të gjatë, të ketë publik të pashteshëm, të jetë sa më masiv, dhe të rinxhallë rapsodin, edhe njëherë të rinxhallë rapsodin. Shumë janë motive që si vjetë më lidhin me festivalin tuaj, i pari është pjanimi i ish ambasadorit nga Shqipëria, Lauka, i cili tha se këmba e ti është këmba e parë që ka shkel Lapushën, që nuk ishte e vërtet, sepse këtu ka fillu hapi i pari bashkëpunimi Kosovë-Shqipëri në ekspeditën e Korrikut të vitit 1972, i prirë nga Anton Qeta, Qemal Haxhi Hasani, Zini Sako, Hysen Pilja, Jani Thomaj dhe Jordi Gjinari. Profesori Zymer, cilin e kam harru, ma plëtsonë, ma misë ma merë me endje. Kontaktin e pare kënë pas në fshatin Shkos, duke marë rapsodit të tipit të gjatë nga Qamil, a Shqipëria i thoshte Mustafa Ptyqit, dhe Lam i Supit apo Lam i Sup Morinës nga Astrozubi, një tandem i lashtë. Po kjo ekspedit, sa jo i kontakte punuse edhe me Gjilir Islam Bityqin nga Turjaka, pa u lërguar kurse në fshatin Turjak, arritën në Qani, por edhe Lashkadrenosi, kështu që të gjithë së bashku, prej dy Korriku, deri me dy gusht të vitit 1972, kemi kremtuar hapin e parë të ekspeditës shkencore hulumtuese ndërmjet Institutit Albanologjik të Tiranës, atëherë Institutit Kulturës Kombëtare dhe Institutit Albanologjik të Prishtinës. Kurse e treta, hapi im i tretë është se jam fëqi me një shoqat që mban emrin e levruesit më të madh të gjuhës shqipe, njohësit më eminent të paskajores, kundër së cilës të gjithë diqysh jemi qupesh, që mban emrin e profesorit të nderuar të Bill Kelmendi, për të cilin lutëm që të jetë në parajs e fëmit t'i kënë dalë në selamet. Pra ndaj, edhe njerë nga zemra ju përshëndes të gjithve, kurse kolegve të mi, autorve të kumtesëm i dëshiroj pun të mbarë, atyre në gjithë të këndshëm edhe juve dhe gjithë të këndshëm. Janë edhe 7 të tjerët që
7 të tjerët, pra që janë të evidencuar, që kanë bashkur, dhe më thanë, një traditë e posit, po që nuk janë një probleme, për arsye të ndryshme. Një pjesë e tyre që din nuk jetojnë ma, në thotë ka qenë fati ma që projekti është realizuar, sa kanë qenë të gjallë, pra për gjallë të tyre. Pra, këto dy vlime janë realizuar në kuadrët e projektit E-Pens, kërëposi shqiptar, dhe kjo e pas pra shqiptar është realizuar në shkallën 15 vlime, pra është të i kaluar planifikimi ndër shtativon për rrët 300%. Kjo dhe është për viset tona nga Podgorica, pra nga rrës Podgorica deri në Kushkuqe, të Kurbinit pra, dhe nga Kushkuqe a Kurbinit pra, deri në Garante. Garante Kërqovës, dhe nga Garante Kërqovës, deri në Krye të Kumanovës, dhe në viset e tjera nështë i përmendi shumë. Dhe më thonë është jale për rrëth 4.000 katonë të Shqipërisë dhe Eriut. Këto janë dëshmi pra të eksistencës e posit e kërshnikve për dosjen qeveritare pra të qeverisë Kosovës, që është në përgatitje si për me fillimin e vitit 2008. Pra, dëshmi janë se eposi kreshnikve e ka vendin në listën e UNESCO-s pra të trashëgimisë etnokulturore të njerëzimit. Këtë projekte madhë natyrisht e kanë përshëndetur edhe personalitetet të shquara të jetës sonë, profesionale, pra kombëtare dhe ndërkombëtare, cilat do t'i thënë në fund. Kurse ky lloj epike sonë, pra që jeton në Llapush, është pra njëkohësisht si edhe në viset e tjera jehon e dhëmër heroike Ilire kundër dyndjes së slavëve të vogël, slavëve pra në Iliri. Pra jehon heroike, nuk është historia, po jehon e historisë. A ndryshe i thonë eho historisë pra. Pra ndaj edhe si e dilë kam bjetuar pra, kam bjetuar në përshekuj dhe kam rritur dhe në ditë tonë. Popujt e tjerë nuk i kanë e posët e vetë a gjallë, kanë baruar kohën e kanë mbaruar kohën e vetë pra, Gjermanët nuk i kanë Nibelungët, Francezët nuk i kanë kongë të gjesteve. Nuk ka dhe posët e tjera, të më thonë nga Gjibraltarja deri në Finland e posët nuk jetojnë ma. Kjo është e posi i fundit me Evropë. Shemi? Dhe ne këtë pasuri nuk e kemi në tryezë në gjera të botës, sepse nuk jemi ati ku duhet. Nuk vezë gjasë më shumë, vetëm dhe 2-3 fjallë të thënë për projektin. Projekti pra ka përveç 15 vlime, ka edhe mbi 5.000 minuta incizim me kamerë, apo rrëdhë 65.000 varqe. Natyrisht incizim është marrë vullnetarisht, sikur që kanë shkrenë edhe shkusit e tekste vullnetarë. Pastaj, studentët kanë formuluar 16 vlime material të pyetësorit pra që është një material i madhë edhe për shumë disertacione, doktoratash e magistratura pra. Mund të them se në kohën e ndryshimeve të mëdha, pra kur tashmë në skenën e kulturës shpirtërore evropiane që tash pak më parë, nuk janë më të gjalla shumica e posave heroike, e posi ynë pra vazhdan jetën e vetë edhe në këto vise, pra edhe në trahim e Llapushës. Në vijim, dua të them se në kuadrë të ekipit hulumtues të projektit ka pasur kuadrë eminente në Institutin Albanjik i Prishtinës, në qenër sëllim e Albanjikë të Tiranës, në Universiteti Prishtinës, Universiteti Shkupit, dhe kanë qenë dy ekspertë, Nina Miljana, pra Arbresh, Nikolas Kaldaferi, profesor jetë në muzikologjisë, dhe David Elmer nga Universiteti Harvardit. Shkruzit e teksteve kanë qenë të ndryshëm, nuk kanë qenë arsintarë të gjonsë të si shqibës e studentë, sepse nuk janë gjetur gjithmonë. Ata ka pasur ndërta të dhe profesionat të ndryshme deri në politikologë. Ashtë nësi që ka gjithë këmëna, po unë jam i knaqër me gjithatë, sepse këto do të kalojnë në një proces tjetër të përgatitjes për shpip në të rishë, ku të të marrë pjesë dialektologu, pasa jedno muzikologu dhe epikologu. Do t'i kaloj, këto jenë përbëthim natyrisht. Kontarë të këtu shumë që i përmenda, pojnë pjesë në radhën e atyre 12 të mirëve që i kemi, disa edhe në radhën e më të mirëve. Pra ndaj thamë se kjo punë vërtet e kryer këtu, ka vënë në pahë
dhe më thanë një vlerë që e kemi ditur se ekziston, por jo edhe në përshka. Mjetjarët vetë janë bërësuar se nuk kanë besuar se Vakufsha mund t'i nxjerrë dy vllime. Herë pa dy vllime. Nuk kanë besuar se shqiptarët i kanë 15 vllime, i kanë 15 vllime që janë mbi 100.000 vargje, e që në shumësinë e vargjeve tash kanë kaluar, dhe më thanë, në 600.000. Që kalojnë edhe popuj, e kultura, që kastin ledhore nuk kanë. Saksisht, vetëm për bëjnë i digresion, e posi Gesar, i kinezve, e posi Majma, i kinezve të lojit Han, që janë rrët 1 miliard, kanë 400.000 vargje të ledhore, dhe i kanë debatuara 20 libra, i kanë parë në sytë e mi në vitin 2012. Dhe kur përmenë në shifrën 600.000, ata në vetën duke më shikuar me avi. Dhe nuk e di në konë Shqipëria, shumica tyre se më dhe i thonë të vezi nuk i njohin mirë, asë nuk i mbajnë mendë, asë dhe nuk i kujtojnë. Dhe kjo është një befasi, dhe më thonë e dore së parë, pra të bimë botëror, pra të epikologëve të botës. Kinezë në do ishtë thonë i kemi 1 milion, për e posin Gesar për mbretin e tyre, pra që mbrojti civilizimin kinez. Dhe momentalisht, dhe më thonë, i kanë dikur rrëth 400.000 vargjet e mbjevrë. Ne kemi kaluar në shkallën 600.000 dhe aj material për rrëjnë në dosjet e Institutit Albanxhik të Prishtinës, rrëth 30 vëjme, po dhe Tiranë ka ma shumë se 30 i ka pashto të ngujuar në arkiv. Pra nga 90 vëjme sa i kanë shqiptare, nuk janë 90 të pëtuar asë në zgjysa, asë gjysë në gjysënës. Në të rrënë është përdorë skjede e vogën, nuk pojnë këtu, skjede e madhe e kangës, pra që është shumë me interes, pra ku ka një datë, ka një minutash, ka numër të vazhëve, ka tema, motiv, personajët të konime, lojet e armëve, dy luftime, fundin do dhisë, legendariteti, qenjet mitike, numërat mitik, poetika, pamjet poetike, përshkrimet e dy luftimeve, portretet e kreshnikve, tiparet etike, morale, kodeksi nderit, rrëfimi epik, digresioni, leksiku vendor, shpejtësia këndimit e vargjeve, pushimet muzikore, e tjera, e tjera. Më stilodhe këto. Pra, dhana për poetikën e kohës, vazhdojnë të hapsires për transformime homonimike dhe kohore dhe personajëve, pastaj pasojët e mendimit e shkollës serbe, edhe këtu në Lakush, pra që i kam gjetur në terren, që ishte, si të themi, edhe një filial e saj edhe vetë fakulteti ju në fatkesisht i filozofiku, pra një kur, ku ishte albanëzgjia brenda ti, pra dhe nga qënës e letërsis. Pështirësit institucionale, realizimi, tejkalimi, popularizimi, një antologi, pra ku dhe të përfajsua dhe Vakufsha, një antologi botërore, pra që dhe të përkthehet. Vërtet është për ty veç pjesa e parë në gjuhën angleze, ne synojmë spaku në 5 gjuhën të botës të përkthejmë. Kemi mbajtur një konferencë shkencore, dhe konferenca ka dalë shumë e suksesshme, ka pas, më thonë, nga Amerika, nga Evropa, edhe nga Azia. E ardhmja, se po e përfundaj, vetëm për rrugë përfundimit. Dhe të gjitha këto, në themë se është fjale për një pasuri për mua prallore. Dhe sikur të dini se është vërtet një pasuri prallore, ata që duhet të dini, ky projekt duhet e marrë rrugën në fazën e dytë të përgatitjes për shtet, nuk e ka marrë rrugën. Pritja është 1, 2, 3, dhe të shohim do zote që nuk presim më shumë. Pra, kjo është gjendja e një vlerë etnokulturore, pra që ne mendojmë se është monument i kryesor i etnokulturës së shqiptarëve. Edhe vërtet është ashtu, edhe të tjerë të thanë para meje, si që përmendën profesori Sabajdin, brezi profesor Gjasanit, edhe e quen monumente etnokulturës së shqiptarëve. Më thanë, nuk ka që në një. Dhe ne këtë pra po bëjmë përpjekje që ta plasojmë, si thonë, ta qesim aty në vendin e vetë, edhe në listë në UNESCO-s, pra, edhe që tjetë një lanë mësimore në degën e letërsisë shqipe në fakultetin tonë, që fatkesisht nuk e kemi sot, e fatë mirësisht ishte dedikuar. Ka qenë 5 breza ka në gjuhore, posa kreshtin këtë lanë mësimore, dhe për një qasë dikuj që ka tekur, autan, hajtë e te jeki burra, edhe kanë bëllur, po, kanë kaluar rrë 300 studentë, më thamë, me dijen për e posin, po jo dhe të tjeret. Në fond duat i përmenë dhe bashkëmëtorët, këngëtarët i përmenë në fillim, si pas moshësht, Sherif Molina, Fadilja Vori, Agron Gashi, Agron Rezja, Prashër Bera, Lidin Molina, Bjandin Kreziu. Me këtë rast, pra, unë përmbyllë këtë kumëtimin tim bëjor, gjatë diskutimit mund të lasin,
Po, dua t'ju them në fund se kjo punë që po bëni ju sot, pra me këtë organizim që po realizohet sot, vërtet është një punë shumë shumë e veshë. Prandaj ju lutem ju komuna Malisherës, nën kryetar, drejtoresh dhe të gjithëve juve të tjerë që keni punuar në organizimin e tij. Dhe ju falenderoj. Falenderoj profesor Zymer Nezirin për veshtrimin e tij analitik dhe sintetik që i bëri eposit të kreshnikëve të Llapushës, rapsodëve të cilët e kultivojnë, e transmetojnë dhe e bartin këtë trashëgimi pres pas brezi. Dua ta theksoj në këtë rast se profesor Zymeri është njëri ndër epilogët më të njohur dhe më të përkushtuar të eposit të kreshnikëve, i cili çdo gjë është duke bërë që kjo trashëgimi të hyjë në mbrojtjen e UNESCO-s dhe shpresojmë se këtë do të arrijmë. Ju faleminderit dhe një herë profesor Zymeri. Apo më jep fjalën dikush apo e marr vetëm? Si ti e bën? Kush është në radhë mëre po? Apo? Mirë, faleminderit. Mirë, kumtesa ime është Sali Eferis Krasnici, rapsot të papërsërit shumë. Folklori si rje dhe veçant letrare gjatë periudhave të ndryshme ka luajtur një rol të rëndësishëm në fiksimin e ngjarjeve të rëndësishme dhe figurave të shquara kombëtare që ndërlidhen me to. Në raportet e zhvillimore në relacion kënga, zhvillimi dhe interpretimi i saj ndaj receptorit, problem që ka ndikuar dukshëm gjatë proceset zhvillimor, ka qenë robria gjatë e popullit tonë në sundimet të huaja, gjë që ka lënë gjurmë të veta në zhvillimin, në standardizimin dhe në avancimin e këngës sonë, hapsirat, në barë shqiptare, e vesh mas në qendrat urbane ku vetohet ndikimi mëj madhë i kulturave të huaja. Trashëgimia jonë shpirtërore, në mënyrë të veçanë, pasuria jonë e madhe folklorike, zadhëron fatmirësisht edhe ende është në procesin e periudhës së vetë prodhuese, me shumicën e llojeve të veta dhe sot e kësaj vite në të gjitha disët shqiptare. Arti ynë poetik muzikor që karakterizohet si pasuri e madhe folklorike, shuhet ende brenda procesit vetë zhvillimor, sidomos për interpretimin e suksesshëm nga individët e talentuar dhe grupet të organizuara brenda shoqërive amatore. Kjo krijimtari e pasur gojore kaloi nëpër periudha të ndryshme të cilat ndikuan në zhvillimin dhe pasurinë dhe në llojshmërinë e interpretimit të saj, brez pas brezi deri në ditët e sotme, duke u shfaqur vlera në skenat e vogla të mëdha, si janë festivalet kombëtare të pasurisë folklorike, si ato regjionale dhe ato më të përgjithshme, siç është festivali i folklorit Drenasit, i Gjirokastrës, i Malisheves e tjerë. Këto festivale kanë luftur dhe luajnë një rol të rëndësishëm në prurjen e vlerave autoktone në mbarje dhe atë shqiptare dhe me interpretime cilësore të trashëgimi sonë kulturore në këto festivale ka rëndësi paraqitja e rite dhe këmbëve që u kushtohen atyre si dhe lojrat e ndryshme populore në cilat paraqiten në mas të dukshme dhe shquhen për vlerat të shumta. Në këto vlerat teksura, përmbajtësore dhe artistike, rëndësitë e veçantë ka krahina Llapushës me rapsodët të saj të shumë, të cilët e kultivuan, interpretuan dhe bartën këngën popullore deri në ditët të sotme. Në mënyrë të veçantë, rujtjes dhe bartjes së trashëgimisë sonë kulturore folklorike për krahje dhe nëzitje të madhe, po jetë festivalit folklorik i rapsodisë së Malisherës, i cili tani më veç është bërë tradicional. Këtë festival, prej vitit në vit posilë dhërurje të reja, folklorike, autoktone, të cilat e pasurojnë dhe mëte për trashëgiminë tonë kulturore në përgjithësi. Në mesin e rapsodëve të Llapushës, Sali Eferis Krasnici, ishin pa dyshim rapsodët më të njohur në kohën e tyre, të cilët me talentin e tyre të rallë, këndun dhe interpretun me qindra këngë të ndryshme popullore, të cilat kanë një rëndësi të veçantë për poezinë tonë popullore. Ata e deshën këngën,
jetën, poplën dhe atë dhevë. Ndaj, gjatë tërë jetës e kultivuan dhe interpretuan shumë këngë popullore me të cilat e gazvon vetën dhe të tjerë. Mund të thuhet lëvshëm se nuk ka ngjarje as personalitet i shquar këngëtar historinë tonë që nuk është kënduar nga këta dy rapsod të mirë njohur. Kënga e tyre paraqet vlera të shumta përmbajtësore dhe artistike, prandaj ato arritën që të bëjnë emër në hapësirën bashkë shqiptarë dhe më gjerë. Në Llapush, këngën e kultivuan dhe interpretuan edhe shumë rapsod të tjerë, fararandës, emrat të cilëve sot dihen mirë në folkloristikën tonë. Kënga e tyre në mënyrë kronologjike pasuroi jetën dhe historinë e popullit tonë gjatë periudhave të ndryshme në përballje me pushtuesit e huaj. Pararandësit e Salije Peris Krasniqi kënduan bukur, por këta kënduan edhe më bukur. Këta dy rapsod, traditën e të këndurit e shpjen pa të shumë shumë më përpara, duke i plotësuar këngët në elementet e reja, të cilët në mënyrë të ndjeshme e kanë funksionalizuar strukturën e këngës, duke e bekatuar me imazh e vlera artistike. Kështu, repertuari i këngëve të tyre preku pikën më të lartë të këndurit në poezinë tonë popullore. Salije Peris Krasniqi, në raportin e tyre të pasur, në repertuarin e tyre të pasur, i kënduan të gjitha llojet të këngëve popullore, duke filluar nga këngët më të hershme, epiko-legjendare, deri në këngët më të vështme, që bëjnë fjalë për jetën dhe për kulturën tonë. Ata ishin Homerët, që e përjetësuan jetën dhe këngën tonë. Këngët e kënduara nga këta dy rapsodë janë kronika më pesnike e shumë gjarjeve dhe personalitetet të njohura popullore që ndërlidhen me to. Ata këto ngjarje kënduan në mënyrë artistike, duke u dhënë përshkrime të ndryshme, por edhe duke ulëshuar thellë në botën emocionale të personazheve kryesore. Bisedën e tyre me armën, me të tjere, në momentet më dramatike, të cilat nuk gjenden në shënimet kronike, historike dhe as publicistike. Këngët e Salije Peris Krasniqit kumtojnë për ngallnime e humbje të herojve, për tragjikën dhe madhështin e tyre, për luftën, qëndresën dhe sakrificën në altarin e lirisë, për lirinë dhe pavarësinë e ardhmes tonë. Me kohë, kjo sakrificë e herojve tanë për të mirën e kombit u bë frymëzim, nxitje, mobilizim në vazhdim për gjeneratat e reja. Po ashtu, edhe këngët e tyre kishin për qëllim kryesor që të organizojnë, mobilizojnë dhe forcojnë luftën për liri e pavarësi, të qëndrojnë në trojet e veta, karshi dhunës e egrët sunduzve të huaj. Mos të praktisin të randaj lutën një rol të jashtëzakonshëm për forcimin e vetëdijes kombëtare. Me këtë rast, po marrin në shqyrtim këngën të cilën e këndonin më së shpeshti këta dy rapsod. Këngën që e këndon këta dy rapsod, që ishte shumë e preferueshme për ta dhe është njëra ndër baladat më të njohura në eposin tonë, është Lulzoj Fusha, Lulzoj Mali, të cilën e këndonin me afsh, vullnet e përkushtim të veçanë. Protagonist i baladik është një djalë i ri i cili smuret rënd për vdekjen e kurbet, larg atdheu, larg atyre që e duanin dhe e donin. Familjes, nënës, babes, motrës, vllajt, për të cilën kishte shumë mall. Fati i keq i këtij periudhi paraqet në mënyrë simbolike tragjedinë edhe të shumë mizënve të tjerë, të cilët gjatë historisë humbën tretën veten në vende të ndryshme të botës me vendje mallëngjim në zemra, në shpirt, në shpirtin e teatrëve të tyre pa epitafe të shkruara në varre. Vendjen, piklimin edhe më të rëndë të bënd stine e prënderës e cila luzën natyren, gazmon të gjitha gjallesët, dërsa i riu shqiptar dhe e gjithë të nështrat, duke pritur vdekin në rinin e heshme të dhe. E tekin baledik në këte krim poetik e determinon vdekja të riu nga faktori jashtëm, tragjika i vjen nga jashtë, nga se sundusi huaj, nuk pat më shirë për jetën as për vdekin e të ri dhe tonë. Ata i dërgun të rritë shqiptarë në përvendët e fështira me temperaturat të larta dhe bjesht me borë të madhe, në roje në dijen e partë e frontit në luftra.
Fati keq i këtij të ri u shqiptar. Rapsodet i prej këthedhe në shpirë, prandaj, këte balat popullore e këndoni shpesh edhe me dëshirë, në momentet ma të ndjeshme të jetës të tyre, gasi me këndimin e saj, si kur ndjenin lehtësim shpirtëror. Dialogu i monologizuar që këndohet në këte balat, është mjaft rënqetës, sidomos në momentet e fundit jetës, kur i riu e pyet mjekun se është për jetë apo për vdekje, apo për vdekje, larg familjes. Ky i riu në momentet e fundit jetës komunikon me ndjesh veriut e veçantë, zhvillon një dialog preks me hënën, me dallëndyshe, duke i lënë porosia atyre që ta bartin fjalën e fundit prindve, të u thonë se ai i deshti ata shumë, e deshi familjen, shokët, vendindjen, adheun, për fati i keq i takoj që të ndroj jetë larg adheun dhe atyre. Në fund, mund të themi se Saljetë Rizë Krasniqi, me interpretimit të tyre të sukseshme, në shumë festivale kombëtare dhe ndërkombëtare, fituan çmime dhe shpërblime të ndryshme të cilat flasin në mënyrë të qartë për suksesin e tyre si rapsod. Ata u takojnë atyre rapsodve të rallë në folkloristikën shqiptare, të cilët lindën me këngë, u rritën, u bururuan, vdiqen dhe u pan teksuan në këngë. Prandaj, sa do që të shkruhet dhe të thuhet për këta, është pak, sepse në folkloristikën shqiptare e kam një vend të veçantë dhe jenë të pat përsërit shumë si duhet. Ju falenderit. Të ndëruar të pranishëm, tani kalojmë në radhë, vazhdojmë në radhë është kumtesa e profesor dr. Saba Hudencenës me titull Tradita e rapsodimit etik heroik në arealin e Lapushës. Urdoni profesor Saba Hudencenës. Po e vajton sëllën e ama, pësa nuk i kësë sëllën nëna? Kesh i ligë e pak më dhim të i koma, po me pas ikës më kishë pënu sot kanga. Kanga e pike në përgjësi dhe kjo historike në veçanti, si ajo arbreshe, ajo verijore, jugore dhe e beteve të Kosovës në kuadrë të rafi të pikë. Sa jonë njerën krahë relativisht besnik të historisonë, komtare. Ashtu si që kishtë kuptuar edhe Jeronim de Rada në rapsodit të një poemi arbresh të Firenzës në 1866, pasi që me shekuj kjo këngë në mjedisët agrafike e grafike, ushtroj misionin e caktuar, duke provuar dhe promovuar se ka aftësi regjistrimi, pasqyrimi, himnizimi, glorifikimi, memorimi dhe transmitimi, por dhe të denoncimit dhe të gjykimit të nxarjeve të një kohë apo të një vendi. Një misioni këtil këngës historike pra rapsodis ju ngarkua dhe në Lapush, sepse edhe këtu të smetoj levizjet dhe idealit e personalitete e valide për organizimet të ndryshme që kishin rëndësi permanente në kohë dhe në hapsir e që përkon me arealin e Drenicës, të Dushkajës, të Klinës e të Anadrinit. Një arkimi këtil i traditës i shoqruar me zërin e kancën të rapsodë dhe me telet e instrumenteve tradicionale, i lindur në malje në vri, i kultivuar në ote në mrize, në salë në koncerte, në tubime në akademi përkujtimore, e festivale dhe gjatë luftimeve dhe pushimeve, e i ruaj të rgojërisht sa jonë gjendën e cilën meriton vjelje ma të shpejt, ma sistematike, arkivim ma profesional dhe studim ma në vazhdimësi, të cilin po e bëjnë historianët, folkloristët, muzikologët, etnologët, e veçanërisht epikologët, sepse në këtë cikët këngësh epike janë ruajtur aspiratët shekullore të përgatitjes, të zhvillimit dhe të vazhdimësisë së përpjekjeve për shërim e bashkim kombëtar. Kënga dhe e tërë krijimtaria e gjeniut popullor, kushtuar luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës si strukturë tekstuale dhe rapsodike rafshit oral, epiko-historik, sajon ciklin e fundit të epikës gojore të ditëve tona, e se këndemje dhe të letërsisë sot me gojore, legendare, historike, procesi krijuës i të cilës është në zhvillime si për dhe në prymën e normave, parimeve dhe ligjeve të prodhimit
dhe kërkos qëtëtojimi të aktit oral në prymën e traditës, krijim, ndryshim, zgjedhje, zhvillim dhe vazhdimësi që reflektohen në të tri shkollat e rapsodimit epik legendar historik. Në shkollën e Mleçanit, unë po i quaj shkolla kushtimisht, kush nuk donë mos të pranon termin se s'ka problem. Në shkollën e Mleçanit, shkollën e Drenovcit e të Blacës, dhe të ruajtur në traditën e Sebës së Ibrahimit, Saliut të Bajramit, Perizit e Aliut të Ramadanit, e të Riza Blacës me nëndeget në Shkoz, në Strazur, në Jovic, Lazic, Baj e Marani. Cikli epiku historik i këngëve për luftën në Troje tona, përfshin krimtarinë një periudhe relative në rrafshin produktive hapsinor dhe qëndron në harmonime dinamike në zhvillimit të ngjarjeve që i drejtoi dhe koordinoi ushtria shqiptare Kosovës e që i vazhdoi ushtria shqiptare e Preshevës, Bujanocit e Vërbeqës me ushtrinë shqiptare kombëtare. Të gjitha ngjarjet e këtyre luftimeve sajuan bazën e një cikli me përmbajtje të re, me begati motivore e melodike, pra me cilësi të re artistike të vendosura mbi bazën e traditës sonë folklorike, të kënduarit epik të tipit të rapsodimit gojor të verut, shkolla e Kuksit. Pra, është cikër i këngëve për luftën dhe për dëshmorët të këtij kombi, të cilin valët e oqeanit të pamëshirshëm të tërbuar historik e patën përplasur për dallgët e një deti që quhet ndarje, varfëri, amanet, betim, mallkim, bekim, njerim, zhbërje, haraqe, zhvatje, por edhe krenëri, burri e trimri. Dhe sot, kur të qonë në pësotin tonë me tematik nga luft e ushtri shqiptare Kosovës, rilind një bot e tërë emocionali që shtrijet ka e madhërishmja, e sandemi dhe ka përjetësia, ka kulti, ka gjithë prezenca e shpirtit eroik të sublimës me destinacion për idealin për shka edhe dhe vdekja si me lej, sepse vdekja është ka pak florini e Kosova për me pak këtë drit dhe të kalim një ju kërrit, kështu e këndojnë Kuksi. Sekëndemi dhe rapsodia jonë del kronike dhe kronologi e shkruar në prelugje e kodra, male e bjeshk, qëndamin blan për i blajt, rapsodia jonë del historikë komtare, del geografie të psikologi e shumë unëve të shkrir në një ne, pra e kolektivit që historinë e shkruaj me gjak, e rapsodin e kryoj dhe më kuaj me lotët e nanëve, të motrëve, të bashortëve, të bonjakve, por edhe me lotët e malëngjimit, të bashkëptetarve rapsot, si Muj, Krasniqi, Beqish, Seba, Recep Selimi, Gjavit Nimanaj, e rapsot të tjerë që ishin njerët edhe këptetarë. Kështu po që se parafrazojmë Ismail Gadaren, dhe se rapsodia jonë, gjatë përgatitjes së luftës dhe në realitetin e ri të krijuar, me njerë pas luftës, u bëj institucion organizativ i mendimit, por dhe i veprimit. Ajo është propagandë ku shtrim për liri, është një arkiv dhe një operativizim i sofistikës dhe i logistikës së ushtrisë shqiptare Kosovës prej aksioneve të para guerrile e deri në krijimin e efektivëve të zonave operative, brigadat e të cilëve i ka komanduar dëshmorët e kombit. Si një arkiv gojore kombëtar, rapsodia jonë ngjan një arsenali të madhë, në të cilin janë vendosur të sistemuar dhe të aftësuar për funksionim një numër i madh armësh, prej pistoletave të shumë llojeve, madje edhe të kalibrave, pushkat abertare, kalashnikova, snajperët, mitrolozat e lehtë të rand, topat me dridhje të lehtë, pa dridhje, granatat, minahensit, armat të tjera. Për të mos ju lodhur skemat të cilën unë po e propozoj edhe përpiqem të promovoj në klasifikimin e këtij opusi që e kemi trashëguar prej të parëve, del disi trisore. Rapsodia jonë e kove të fundit, bazamentin e parë, shrijet në tri bazamente. Bazamentin e parë ka në lirikë e rituale të riteve familjare, më saksisht në këngët e vajtimit lirikë, qoftë ta i spontan, qoftë profesional, me prilje ka epiku lirika dhe legjia si që hurin e pa, edhe profesor Zenullahu, para prakisht. Kam dhe i dytë, i rapsodimit, apo burimi i dytë është rapsodia me burim në bazamentin e epikës gojore, legendare e historike nga eposi i kreshnikve dhe nga ciklet e epikës historike prej betejës Kosovës e këtej dhe rapsodia me burim e bazament nga poema si që kishte konceptuar Derada si pjesë e llojeve epikulirike, balada dhe poema. Në kuadrë të tyre tre burimeve, duke ulëmtuar këngët të luftës ushtri shqiptare të Kosovës, kryesisht ushtuar dëshmorëve, në trevën tuaj, mund të bëjmë një klasifikim
të gjitha këngëve në nën tipa, par nën tipa. Tipit të parë do t'i shkonte rapsodia biografike e tipit portret dëshmori. Tipit të dytë do t'i shkonte rapsodia kronologjike e tipit gjenealogji familjare, sa trimrin djalë pas djalë. Tipit të tretë do t'i shkonte rapsodia fragmentare, monoepizodike. Tipit të katërt rapsodia mobilizuese, alarmuese kushtrimtare. Tipit të pestë rapsodia numeruese, statistikore e stilit. Kush po zirëzit lukët sahanit, vetëm numrohen emrët edhe personajët edhe vendindjet e tyre. Tipit të gjashtë, rapsodia tematike syzhore. Tipit të shtatë, rapsodia modeluar, po e trashëguar prej të parëve me ndryshim të emrëve, prej Skanderbeu, Kazhu, Selmani, deri të Hamza, Demja Shari, kur transfigurohet vetëm emri. Tipit të tetë, rapsodia kombinuar, dhe tipit të nëndë, rapsodia interrogative apo jo, me pyeti për ta rinjallur kureshtin e auditorit që është stil apo pjesë e programit të shkollës së Drenovcit. Duke mos pretenduar që qasja ime të jetë e rashit të poetikës dhe teorisë folklorit në këtë pushtë e pikës të jetë e përkryer për studimet matejme të e pikës historike, veçanërisht të rapsodisë së re në Aralin e Lëpushës, si pjesë e zonës veriore të epikës, mendojmë se kemi ofruar një sistem studimi si pas modeleve analogjike të teorisë e zhanrëve, si tipologjia vjeshës, tipologjia poemës, tipologjia romanit, tipologjia novelës e tjera. Duke marrë me këtë qështje, e kemi parasysh faktin se me vjenjen, sistematizimin dhe botimin e përmledhe me këngë rapsodin nga lufta të trishtimtarë Kosovës, do përlesohet studimi dhe hulumtimi këtyre vlerave kombëtare që janë kultivuar edhe në kushte kur nuk ishte shkrim me gazeta, kur transmetoheshin prej fronti në front e prej ode në ode, asaj në gjatë asaj kohë kur kreshtat të Kosovës pa të marrë në gjyrë të kuqi. Ju i falemderit, inshallah ma keni po Allahu. Falenderojmë profesorin Sabaudin për këtë analizë të thelluar që i bëri rapsodisë sonë populore